tallies and the carpools. Later this year, the OSCE plans to support an inter-community youth camp in Pristina region and will invite young men and women from all municipalities, along with working group members, to identify and propose new ideas for joint projects. Unë kam bërë ftesë disa herë, por edhe sot. Bëj ftesë për shembull në tregun e prodhimeve vendore që të kemi shitës nga gjitha komunat. Posaçërisht për shembull me rëndësi e kam që fermerët e Graçanicës të kenë mundësi që të shesin në tregjet e Prishtinës. Dhe këtë mundësi ja kemi ofruar dhe vazhdojmë t'ja ofrojmë, sepse mendojmë se integrimi i vërtet i komuniteteve ndodh kur ka interes të përbashkët e në këtë rast mendoj se është edhe interes i fermerëve, por edhe interes i blerzëve të Prishtinës që të kenë prodhime sa më shumë vendore të të gjitha komunave tona. Dakle, dobri odnosi između samih susednih opština u regionu, što jeste i cilj ovog danas skupa, doprinose upravo u tom pravcu, što je rekao moj kolega Špend, ne samo tolerancije, nego i poštovanju i zajedničkom radu. Znate, ako ja kao predsednik opštine imam dobre odnose sa svim predsednicima opština u regionu, onda imam i slobodu da pozovem lično predsednika opštine ako neki pripadnik moje zajednice ima određeni problem u opštini Priština, Štimlje, Lipljani ili bilo koji, što se i dešavalo.